Mi kthehemi në studio të flasim tani për një temë shumë interesante sa i përket sportit, flitet për lojrat e 19-ta me zyrtarë lidhje që mbahen kësaj radhe në Algjeri dhe do të kemi në lidhje live një kolege të hershme timen që është Luna Methasani, e cila pas një bashkëpunimi që kemi patur në media, tashmë është shef e emisionit të Komitetit Olimpik Shqiptar dhe do të diskutojmë live në studio. Luna, mirëmëngjes, faleminderit që jete me kohën. Mirëmëngjes, shumë faleminderit për prezantimin e bukur që më bën. Edhe shumë kënaqësi që të jem me ju në këtë mëngjes për të ndarë me të gjithë shikuesit e Vision Plus pak çaste apo pak informacione mbi atë që përfundon tani në Oran të Algjerisë. Shumë kënaqësi edhe për ne. Luna, janë lojrat e 19-ta mesdhetare. Pyetja ime ka të bëjë sigurisht me mënyrën se si prezentohet Shqipëria në këto lojra, në cilat kategori do të konkurrojmë dhe cilat janë pritshmëritë. Shqipëria është një nga 26 shtetet pjesëmarrëse në edicionin e 19 ashtu siç ju e përmendët, të lojrave mesdhetare që këtë edicion mbahen në Oran të Algjerisë. Vendi ynë konkuron me 29 sportistë që pretendojnë medalje në 10 disiplina të ndryshme sportive. Historia flet ose daton shumë kohë më përpara, por edhe në këtë edicion kemi disa sportistë, do të përmend ndoshta edhe me emrat, të cilët pretendojnë për medalje. Më është Alban Beqiri, boksieri i cili pak muaj më përpara është pallur medalist i bronz në kampionatin botëror. Po ashtu është edhe Gresi Bajri, e cila është kampione e Evropës në tenis për moshat. Përmenda këto dy të parët pasi dy sportistët, djali dhe vajza, do të jenë flamurmbajtësit e flamurit shqiptar në ceremoninë e hapjes që mbahet në datën 25 qershor në stadiumin olimpik të Oranit. Po ashtu kemi edhe sportistë të tjerë të cilët pretendojnë medalje, pasi kemi atleten Luiza Gega që do të marrë pjesë në këto lojra. Po ashtu kemi peshngritësit Evangeli Veli apo Erkan Çerimaj, pasi ende nuk dihet nëse Briken Calja është plotësisht i rikuperuar për të marrë pjesë në garë, ndonse është i regjistruar në kategorinë 73 kg. Po ashtu në mundje kemi pretendime të mëdha me dy sportistë të rusë, Zelimkana Bakarov dhe Islam Dudaev, por njëkohësisht edhe me një nga sportistët më të rinj të mundjes, Bajram Sina, i cili është pallur dhe kampion e Europës gjatë vitit kaluar. Unë dëshiroja të dija se çfarë ka ndodhur në ditët që ti ke qenë në Algjeri, pra ti ndodhesh atje prej disa ditësh për një fazë le të themi paraprgatitore për ditën e shtunë. Çfarë ka ndodhur në këto ditë dhe si është mëngjesi i kësaj të premteje atje? Në fakt janë ende përgatitjet e vrullshme për të pasur gjithçka gati për pjesën më të madhe të ekipit. Delegacionet do të udhtojnë në bazë të datave të sporteve të tyre. Aktualisht ndodhet vetëm Matvej Petrov dhe trajneri Tjalon Hasa, ndërsa pritet që gjatë ditës të vinë më shumë sportistë, duke filluar me delegacionin e boksit, po ashtu edhe të tenisit, të qitjes, të judos, të cilët do të akomodohen në fshatin olimpik. Aktualisht unë ndodhem në një nga terenet sportive ku do të luhen edhe garat e judos, nuk e di nëse arrini ta shikoni nga lëvizje vogël e kamerës, po shtrohet tapeti që gjithçka të jetë gati, ndërsa janë zhvilluar të gjitha, le të themi, regjistrimet për ekipin, pasi ka pasur ndryshimet momenteve të fundit për shkak të dëmtimeve. Kështu ishin dhe dy boksierët, Krenar Zeneli dhe Gjildo Zeneli, të cilët ishin parashikuar të marrin pjesë në këto lojra, por për shkak të një dëmtimi kanë thyer krahun dhe nuk janë të mundur që të marrin pjesë në Algjeri. Kështu që janë dashur të bëjnë ndryshimet momenteve të fundit për shkak edhe të vizave për ose kartave të akreditimit, të cilat përdoren në hyrje në policinë kufitare në Oran të Algjerisë. Po ashtu është bërë shpërndarja e dhomave, jemi akomoduar në fshatin olimpik. Fshati është tërsisht i rinovuar, janë ndërtesa të reja, të cilat ofrojnë kushtet bazike, le të themi, për të gjithë, për të akomoduar më shumë se 3390 sportistë, po ashtu edhe me mira trajnera apo zyrtar të ekipeve. Përgatitjet e fundit po bojnë gjithashtu edhe në drejtim të ceremonisë hapjes në stadiumin olimpik të Oranit, aty ku për disa orë gjatë mbrëmjes, duke filluar prej orës 8, do të mbahet ceremonia e hapjes zyrtare të këtyre lojrave që do të zgjasin deri në 6 korrik 2022. Luna, kemi një seri atletësh dhe sportistësh që kanë dëshmuar një formë mjaft mirë. Ju përmendët më herët Luiza Gegën, kemi gjithashtu
edhe peshngricit në formë të mirë, kujtojmë Erkan Qerimajn që arriti të merrte një medalje, janë realisht të prekshme mundësit për të patur sukses në këto gara? Dhe si është paga shumë fryma vetbesimi ekipit? Shpresat janë të mëdha, në fakt të gjithë kanë atë vetbesimin dhe të dëshirën e madhe për të pasur medalje. Sigurisht, Luiza ka zhvilluar një fazë intensive, për shembull, në Dartë të Korçës, aty ku është izoluar për një kohë të gjatë, pak para se ajo të merrte pjesë edhe në kampionatin ballkanik ku fitoi dy medalje të arta. Luiza është një nga pretendentat kryesore. Në edicionin e shkuar në Tarragona 2018, Luiza u kthye me një medalje ari në disiplinën e 3000 metrave me pengesa, ndaj edhe shanset në këtë edicion janë akoma më të larta pasi në 4 vite ajo ka arritur të përmirësoj edhe rezultatin e saj më të mirë. Kështu që duke qenë në një fazë që ajo ka përmirësuar rezultatin, pretendon natyrisht pa diskutim medaljen e art. Po ashtu edhe sportistë të tjerë, të cilët duket se siç ju e përmendët peshngritja për shembull, kishte dy kampion në Europë, Evangeli Veli dhe Erkan Qerimaj, ndonë se Briken Calja për shkak një dëmtimi nuk arriti të realizoj ëndrën e madhe, por më ju rikujtoj që Briken Calja është pallor kampion bote, vetëm muaj dhjetor në kampionatin botëror të peshngritjes në Tashkent. Por edhe mundjen do ta konsideroj një nga favoritët kryesor me dy sportistët rusë, siç e thash, edhe Bajram Sina, i cili disa muaj më herët, pra për një 6 muaj, është pallur kampion e Evropës për moshat. Kemi disa emra që pretendojnë medalje. Kemi sportistë të rinj, Luna, të cilët e kanë ndoshta për herë të parë këtë vit tek lërat mesdhetare apo ka nga ata që janë aty prej vitesh? Në fakt, është e vërtet, kemi disa sportistë të rinj, madje mund të them që kemi edhe nga ato që janë 19-18 vjeç, siç mund të përmend për shembull sportistët e notit, të cilët janë të tre tërësisht të rinj, Frenkli Vogli, Drini Ushkashej dhe Sara Dande. Janë tre sportistë të rinj, të cilët duan të pretendojnë të le të themi testojnë veten e tyre në një kompeticion të tillë ku i kanë pretendent të mëdhenj apo sportistë të shteteve të mëdha, siç është Italia, Spanja, Franca e të tjerë. Duan, le të themi, në një farë mënyrë të konkurrojnë krah idhujve të tyre. Por po ashtu edhe dy tenistet, Gresi Bajri dhe Kristal Duli, janë dy sportiste të reja, jo vetëm në moshë, por edhe në pjesëmarrjet e tyre në aktivitetet e Komitetit Olimpik në lore të tilla. Dhe duhet të jenë shumë të emocionuar. Besoj që arritur të flasësh me ta përpara fillimit të gara. Pa tjetër, sidomos Gresi Bajri, pasi Kristal Duli jeton në Itali. Gresi Bajri ne kemi pasur edhe në ceremoninë e hapjes që zhvillua pak ditë më parë në Tiranë, ceremoninë e dorëzimit të flamurit nga ministria, dhe Gresi, si flamur mbajtëse, njëkohësisht sportiste re 19 vjeç, ka një emocion akoma më të madh dhe një dyfish të përgjegjësisë, jo vetëm që të dalë mirë në garën e saj, pasi mban edhe një titull si kampion e Evropës në moshat e saj, por edhe të përfaqësoj flamurin kombëtar denjësisht si një flamur mbajtëse, kthehet me rezultat të mira në tenis. Donse Shqipëria nuk është se ka traditë të madhe sportin e tenisit, por duket se le të themi po bëjmë një revolucion të mirë dhe do të kemi të ardhmë të ndritur për këtë sport. Luna, Komiteti Olimpik ka dhe një merit shumë të rëndësishme, ka bërë Rusinë dhe Ukrainën bashk, atletët rus fillimisht janë bashkuar për shkak të një përjashtimi të tyre nga lojrat ndërkombëtare, ndërsa për shkak të luftës patët gjithashtu kurajën për t'i mirëpritur në ekipin kombëtar shqiptar. Nuk e di, është një nga momentet më të bukura sportive, kam përshtypjen dhe mund t'jetë dhe ndoshta rast unikal në Europë në këto momente. Si ka funksionuar e gjithë kjo marrëdhënie, ka qenë diçka pozitive? Në fakt, disa ditë më përpara, në 12 qershor, ne kishim në Shqipëri presidentin e Komitetit Olimpik Ndërkombëtar, zotin Thomas Ba, për herë të parë në tre mandate të zgjedhjes së tij si president, por gjithashtu për herë të dytë në gjithë historinë e krijimit të Komitetit Olimpik, pra 63 vite histori, në tre dekada është përsëritur dy herë ardhja e një presidenti të Komitetit Olimpik Ndërkombëtar, që duhet të them është një ngjarje jashtëzakonshme. Ajo çfarë ai vlersoi për
veç punës që bën Komiteti Olimpik apo edhe arritjes, progresit, ne kemi ndryshuar edhe selin tashmë së fundmi për të ndryshuar edhe një imazh Komitetit Olimpik për qenë sa më afër sportistëve dhe federatave sportive. Gjithashtu ka dërguar posaçërisht një letër falënderimi për Komitetin Olimpik e sidomos edhe për kryeministrin për të gjithë angazhimin që shteti shqiptar ka bërë për të ndihmuar apo të akomoduar, strehuar këto sportistë të Ukrainës, edhe gjithashtu dy sportistët e mundjes, Elimkhana Bakarov dhe Islam Dudaev, të cilët janë rusë me origjinë, për të qëndruar këtu në Shqipëri për të ndjerë si një familje dhe për të mos ndjerë ato diferencat e tyre përkatësore etnike. Duke qenë në një harmoni të plotë, duke qenë të akomoduar në mënyrën më të mirë të mundshme, edhe pse jo presim që ishte gjithashtu dhe presidenti i Komitetit Olimpik të Ukrainës, zoti Sergej Buka, ish kampioni olimpik në atletik, i cili vlerësoi 8 masa këtë gjest, madje kemi marrë një merit të madhe dhe një, le të themi, një imazh goxha të mirë në arenën ndërkombëtare për këtë fakt. Ne jemi gati, ashtu siç ka shprehur dhe presidenti i Komitetit Olimpik në bashkëpunim dhe me qeverinë shqiptare, por edhe bashkinë Elbasanit, që të presim akoma më shumë sportistë nëse do të jetë e nevojshme, derisa situata të qetësohet. Luna, përveç sportistëve tanë, kemi edhe pjesëmarrjen e sportistëve të Kosovës këtë vit në lojrat mesdhetare të Algjerisë. Kemi patur komunikime me ta, si do të na përfaqësojnë këtë vit? Cilat janë pritshmëritë? Tjetër, edhe ekipet e Kosovës, një pjesë e mirë e delegacionit, për të mos thënë më shumë se gjysma e tyre kanë bërritur dhe është akomoduar në fshatin mesdhetar këtu në lojrat e Uranit. Gjithashtu ato do të marrin pjesë me më shumë sportistë Shqipëria, në fakt. Okay. Ne jemi me 29, ndërsa Kosova është me 39 sportistë, me 13 disiplina të ndryshme sportive. Judo gjithashtu të jetë pjesë e ekipit të Kosovës, ndërsa ka një sër sportistësh të cilët pretendojnë medalje. Dhe një pyetje fundit nga unë, nëse nuk është shumë mirë. Po. Luna do të jenë të pranishëm, shefi i institucionit, zoti Fidel Ylli apo sekretari i përgjithshëm Gerti Shima, të cilin gjenë rastin ta përshëndesi, ish koleg në sport. Po, pa tjetër që do tjetë presidenti Komitetit Olimpik, zoti Fidel Ylli, sekretar i përgjithshëm Gerti Shima, por natyrisht nuk do të mungoj përfaqësia e Ministrisë së Sporteve, do tjetë zëvëndës ministri në këtë rast, i sporteve zoti Endrit Hoxha. Gjithashtu, më lejoni të zbulej dhe një detaj që prida që shumë shpejt i bashkohet ekipit edhe kryetari bashkisë të Tiranës, zoti Rion Veliaj. Luna, edhe një pyetje të fundit nga unë, cili është hapi i radhës për gjithë ata sportistë që le të themi do të marrin medalje të arta, dhe jo vetëm, çfarë do të ndodhë pas lojrave mesdhetare? Cili është rrugtimi i tyre? Në fakt, ligji i sporteve parashikon edhe një shpërblim për gjithë sportistët medalistë në lojrat mesdhetare. Përkatësisht sipas medaljes që ato do të marrin, e njëjta gjë është bërë edhe në edicionin e shkuar për dy sportistët, Luiza Gega dhe Krenar Zeneli. Natyrisht diçka ekstra mund të jetë edhe nga Komiteti Olimpik, por do të mbetet në një moment të dytë pas një vendimi të bordit ekzekutiv, ndërsa sportistët do të vijojnë me aktivitetet të tyre. Vetëm Komiteti Olimpik ka dy aktivitete të tjera në përfundim të këtyre garave, në pasi në fundin e muajit korrik, 25 deri në 31 korrik, është Festivali Olimpik Rinor, që të gjithë sportistët 19-18 vjeç mund të marrin pjesë, është njësoj si lojrat olimpike, por për të rinjt, pra për sportistët 19-18 vjeç. Ndërsa në muajin gusht, prej datës 9 deri në 18, Komiteti Olimpik do të marrë pjesë në lojrat e solidaritetit islamik, ku marrin pjesë të gjitha vendet që janë pjesë e solidaritetit islamik në Konya të Turqisë. Edhe aty do të marrin pjesë me 10 disiplina sportive, me sportistë të rinj, por dhe ato me eksperiencë, ne pritet që kemi një përfaqësim të mirë edhe atje. Luna, falenderojmë shumë për bisedën dhe natyrisht ju urojmë shumë suksese. Shumë suksese, ju shkoft sa më mbar. Faleminderit juve personalisht, por Joy dhe Livia gjithashtu edhe Vision Plus, i cili nuk ka munguar asnjëherë të jetë pjesë e promovimit të sportistëve dhe aktiviteteve të Komitetit Olimpik Shqiptar. Ju falenderoj. Faleminderit ju. Mirë, Joy, morëm vesh se çfarë do të ndodhë edhe në lojrat mesdhetare. Ne të dy nuk do të jemi pjesë e këtyre lojrave, por e sigurt që do t'i ndjekim nga larg. Mirë, pas diskutimit është momenti ndjekim dhe titujt kryesor të gazetave dhe kthehemi sërish në studio.